Mirim Mjë gjes, jemi për sëri së bashku në emisionin ton koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përdiqme. Gazeta Panorama, si jel titujt, kapja i gjyqësorit, nepotizmi, baluku në qeveri, e motra në kryet të vetingut, e mërimet. Pamela Cirko, drejtuse Komisionit të Vetingut të Gjyqtarve dhe Prokurorve, është motra e madhe zë vëndës Kryeministres Belinda Baluku. Pas e mërimi të saj, Belinda në gjithi shkallët e karierës duke marë numërin 2 të qeverisë. Zdo prokuror dhe gjyqtar që heton apo gjykon kundrë së vëndës kryeministres ngell në veting nga Pamela. Amnistia Fiskale, Berisha, projekt mafioz, Rama kërkon të kriminalizoj ekonomin. Kreu i Partisë Demokratike u bën apel deputetve, ku shë voton bëhet pjesë e organizatës kriminale skandali me ndërtimet, se kseri i kërkon qiftit në ksamil miliona lek për dalëndyshe bicin. Skema korruptive. News 24 publikoj një audio përgjim të një qifti me ingjinerin urbanistik të bashkisës Sarandës, Ariel Balani. Kreveri i strukturës posash me antikorupcion, Altin Dumani. Pa një byro komtare të jetimeve eficiente, suksesi është i pamundur. Kësti i katërt, lista shtes, si do ndajet fondi 2 milion dolar për trashegjimtarët. Trafiku i drogës, ekzekutimi dy shqiptarve në Athin, cila është e shkuara kriminale e tyre. Një opinion nga Ben Andoni mba në titullit Erdoganizmi si ushqim për ramizmin apo berishizmin. Nga Eduard Zaloshnja, kursi i këmbimit valutor zhvlerëson djersën e emigrantëve një dosje si jelë titujt për memoria guvernatorit të bankës në 1925. -në. Letra e Kosta Boshnjakut për Enver Hoxhën, ndaloni dhunën dhe pronës private, janë titujt e faqja së partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, nepotizmi në shtetë, njëra motër është zëvëndës kryeministre, tjetra drejton vetingun. Rasti flagrant që dëshmon kapjen e drejtsisë reformuar nga qeveria Rama. Në momentin që Pamela Qirko e mërua nga parlamenti në komisionin e pavarur të kualifikimit, e motra Belinda votoj në konflikt të hapur interesi pro saj në seansë. Korupcionin në Inspektoratit Komtar të Mbrojtjes Teritorit. News 24 zbarët përgjimin. Sekseri i kërkon qiftit miliona lek për drejtoreshen dalëndyshe bici. Incizimi qiftit të bashortve doda. Inxinjeri urbanistik i bashkisë së Sarandës e orienton qiftin që të bëjnë gati rëshfetin për drejtuasit e lartë i inspektoratit komtar të mbrojtjes së teritorit. Në nëntë muaj u grabitën dhe keqë menagjuan 122 miliard lek. Po të mos vidhej do të kishim pag të trembëdhjet. Berisha, Rama e shëndroj administratën në makineri vjedhjeje. Integrimi, ambasadorja e bashkimit e Europian, thirje politikës, duhet mobilizim për të realizua reformat e vështira. Negociatat janë më shumë se një proces teknik. Nga blerina Gjoka, bëtojt opinioni ditës me titull, qeveria planifikon të blej helikopter të rinjë pari këthyre në pun të vjetrit. Nga eduaz Zaloshnja, kursi i këmbimit valutor zhvlerëson djersën e emigrandve. Vendimi. Altin Dumani merr detyrën si kreu i ri i strukturës së posaçme antikorupsion. Luftë agresive ndaj korrupsionit dhe, dhe krimit të organizuar. Hetimet. Akuzohet se porositi 137 kg kokain nga Ekuadori. strukturë e posaçme antikorupsion kërkon 19 vite burg për Gentian Malindin. Kadastra, legalizimet. Emrat e pronarëve për Pogradecin dhe Korçën. Lista ishtë të përndjekurit, liste re me emrat e 1500 përfituesve, si të përfitoni, janë tituj të faqës të partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, nga varfëria vim në skami e shkojmë, është një analiz nga Angel Musaj. Familës shqiptare kanë shpenzuar 250 milion euro më shumë në 2022-shin, vetëm nga rritja të shmimi të ushqimeve. Mira biznese janë mbyllur dhe qindrat të tjerë janë drejt falimentimit por qeveria mburët se do e mbyllë 2022 me një rritje prej 750 milion euro më shumë se viti kaluar nga doganat, tatimet, taksa, taksize tjer, e tjerë, nërko që pensionet dhe rogat janë më diskriminuset në Europë. Njeri u kur ndjenë dhimbje është i gjallë, po kur ndjenë dhimbje në një populli të varfëruar, atëherë është njeri. Ja faksimilet e qmimeve në Shqipëri, krasuar me qmimet në rajon dhe vendet e bashkimit e Europianë si e shembër me tritol Komitetin Ekzekutiv të Tiranës. Rëfimi kolonelit që organizoj për dy javë punime gjenjere për shpërthimi në pranverën e vitit 1980. Logaritit e inxinjer Fufit, pse u përdore eksploziv gjelatinoz i porositur në Poloni, takimi me Mehmetin, parelemërimi feqor sheot për byron politike, pak orë para shpërthimit dhe debatet me Enverin. Një opinion nga Enjo Jaco, presidenti dhomës Amerikanë të trektis, më të titullin, a ka Shqipria politikë funksionale për të ndalur e migracionin? Nga Cafo Boga, dita e diasporës. Kjeveria futet në borgj me Italin. Peleshi merë kredi 30 milion euro për helikopter të rinjë, teksa tre të tjerët që kushtuan miliona janë haruar në magazina. Damian Gjiknuri, Partia Socialiste do mështes bashkit për të realizuar projekte që do përmirsojnë rrugët dhe letësojnë lëvizje në qytetarve. Frank Shkreli, ish drejtori zërit Amerikës, prek cali kreshniku i kelmenit të malsi së madhe që mbrojti trojët e vermoshit, por u përshkatuar nga komunizmi. Politik, ambasadorja e bashkimit e Europian, duhet mobilizim për të realizuar reformat e integrimit zgjedhjet lokale në ngërç nga mosdakorësia për reformën zgjedhore. Denoncimi u hiqet asistenca nevojtarve për ta marrë militantët e Partisë Socialiste. Opozita, takime me diasporën dhe apel për rritjen e pagave në mjeksi. Britania fundos shqiptarët, vendimi gjykatës. Emigrantët ilegalë që udhëtuan mbi 8 orë me gomone dhe paguan deri 20000 pound do të në Afrikë. Avokati Goxhaj marveshja për këthimi në shqiptarve kriminal, kriminale. Dështimi abetare së përbashkët, ja katër ministrat që nuk e realizuan do të bashkimin e gjuz Shqipri Kosovë. Loja me tre konkurset, dhe pse teksti i abetarja në vënd të interesit komtar, po përdoret për qëllime biznesi. Mozaik dhe aktualitet, familjet për bale me orteku e rritjes së këstëve mujore të kredis, bankat ja kalojnë krizën qytetarve, duke i rritur me 39%. Historia e pasakon të korqës në reportajet e voshen si qëndër e rëndësishme spionajji dhe kontrabande gjatë pushtimit francesë. Kastriot Kotoni, bëma të Loro Boricit, futbolistit që i kushtoj jetën sportit, mjekësi, shenjat dhe si të trajtojmë hipertensionin, ja bima që shëron djegjet, janë tituj të faqës të partë të gazetës Telegrafë. Gazeta Fjala, kreu i strukturës së posaqme antikorupcion, sfidon veten. Prioritet, lufta kundër korupcionit. Në ditën e partë të punës, si drejtuës i strukturës së posaqme antikorupcion, Altin Dumani theksoj se prioritet i institucionit që drejton do tjetë në dëshkimi zyrtarve të lartë, të përfshirë në afera korruptive, cilat janë dosjet e bujshme që prekin të gjithë anët dhe a do të mundet strukture postashme antikorupcion të përgjigjet për shmërive të publikut dhe ndërkomtarve. Tre vjetë pas tërmetit, shtëpit e reja, bonus e qeraje, por edhe jetes në qadra. Kreministri e Dirama dhe Kreuj Bashkisë të Tiranës e Rion komentuan qështjen e rindërtimit pas tërmetit tragjik të 26 nëntori 2019. Elësuria dërita nishme procesit dhe deklarate e Ramës se shdo familje prekur ka marë bonus e qeraje, pa bërësirë se ku banon. Nga qazim shehu bëto e shkrimi Agmija ime, një roman psikokulturor i pjetër metës. Kosov frikë, pasiguri dhe munges furnizimesh në veri. Zeta Gen, generata internetit, fëmijit e friksuar inteligent, shkruan Rudina Koromani. Histori, nga Luan Rama, bëto e shkrimi e purpura e gjakut nuk venitet. Nga Cheka të qeka të KGB-a, agjensit famkeqe të bashkimit sovjetik, janë tituj të faqës së partë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, intelektual dhe gjitholog, është titulli një shkrimi nga Fatos Tarifa, për intelektualizmin e vërtet shqiptar dhe skotët që sharaket të nërsisve Filistin që shfaqen për nalë thuese në të gjitha ekranet qëfar vendi zë një intelektual publik dhe qëfar pozicioni ma na i brenda dhe jashtë qëqëris, si dhe qëfar shetë të përbashkët një intelektual në atë të qka është të lësish personale dhe në interesin personal të ti, por që është një herësh edhe në interesin publik. Pse pjesa anti në partin demokratike duhet të përfajsojt në zgjedhjet lokale, është një titull tjetër në fajnë e partë të gazetës Dita. Duke mos të përfajstuar në zgjedhje Berisha duke si kur është me i rëndësishëm në elektorat nga sa është në të vërtet. pasi votat kundër ti, do të qëndroj në shtëpi dhe i do të ndaj tortën elektorale me socialistët që naturisht do të mundin. Prezentimi, dumani me shëzyrtarisht drejtimi në strukturës posash me me premtime të hekurta. Arkiva e Benit, vargjet e mrekulushme të dukës për malin dhe dashurinë vendimi Ministrisë Arsimit, si do meren tekstet falas për nëndë vjeqaren dhe disa kategori të shkollave të mesme, kushtet e këthimit. Ndryshimi e ori borit, si dhe pse për rritën këstet mujore për të gjitha familjes shqiptare që kanë marrë kredi. Analiza ekonomike botohet në brëndësi të gazetës Dita. Gazeta Sot, Spartak Njela nëzirë pra paskenët e bujshme nga protesta e gjashtë djetorit. Atentatin me grusht nuk e orkestroj sa liberisha, ja ku se dha urdrin që a i të goditej. Sot mbajt gjyqi partiz demokratike, gjyqtarët në në presion të fort nga politika, ja tre skenarët që do të rëndysin berishën, i lirmeta gati të ngullë thikën pas shpine. Njela paralemeron arestime vip, tregon personajin kyç që do të terrorizoj politikën shqiptare, pritën goditje në nivele madhore. Foltoria përfshien nga emoragia. Deputetet e Partisë Demokratike dorëzojnë mandatet pas presionit Amerikanve për të distancuar nga Berisha. Zbardhen pra paskenat e forta. Ja si Altin Dumani do meret personalisht me dosjen që pritë të fundosë sa liberishën. Kreu i ri i strukturës posash me antikorupcion paralemeron të korruptuarit. Filon faza agresive e luftës për zyrtarët e gjdo nivelli shtohen të për Arbena Metajn. Zëri Amerikës publikon dokumentet të reja që kompromentojnë ishë ministrin socialist në aferën e incineratorve. Partia Socialiste zë mend nga Meta, i vendos frej presidentit për dekoratat, ja si Bajram Begaj u bë viktime para arsit të ti dhe nuk do t'japë më shumë se 23 në vitë. Pas Kuchovës, NATO shton prezencë në Shqipëri. Kjeveria parelemaron dërtimin e një baze ushtarake detare në Porto Romano. Ja detajet. Flet profesori peshngritjes për parim Ferunaj. Në monizëm theva regullin duke i dhënë dorën një Amerikani. Tirana sot është këthyrë në një qytet obez. Reportaj. Në dritën e standarteve përëndimore, Universitetit të Tiranës i mohojnë një mëdhjet vjetë histori. Sot Universitetit Tiranës duhet të përkujton të 76 vjetorin e themelimit, shkruan profesor doktor Zydit Dervishi. Komend dhe analiz, nga Besi Bekte i shkrimi me titull i pavarur, i varur nga USA apo nga ligji, kush është fati yn me spakun. Rajon dhe bot, Rusia paralemron konflikt armatosër në veri të Kosovës, njapë se samiti gjashdjetorit në Tiran do tjetë fajtor për shpërthimin e një lufte mes Beogradit dhe Prishtinës i njohur si sherifi belg, yakushë ja shkrimtarin romaneve me detektiv që mund të çojë pas hekurave më shumë se 60 euro deputet me zbulimin e skandalit Qatar Gate. Ja pesë gabimet e mëdha ruse që minuan luftën në Ukrainë. Zbardhen përgjimet, dokumentet dhe planet e fsheta të betejave që po kthehen në një therrë të vërtet për Vladimir Putinin. Lindja e mesme mund të gëlltijë kinën. Vizita e gji në ping në Arabin Saudite ndes konfliktin me Iranin. Futet në lojë dhe aksi Pekin-Mosk, superstërvitje me anije luftarake, janë tituj të faqe së partë të gazetës sot. Në studion tonë kam rritu dhe nëmëri ri i revistës News Bomb, në kopertin titulli i madhë Babagyushi në krizë. Në brëndësi të revistës, nër të tjera mund të lezzoni. Ka Iva Ticho, editorialin në muajnë kër lumëtoria në duket gjeja me thjesht në botë. Kuo vadis partijet demokratike? Nga Anta Moçaku për e shkrimi Gert Shehu, nga gjami e tabakve për tjeron me grusht Berishës. Nga Klodiana Lala, mali të ruë si sytë e balit, amatorët që solën 430 kg kokain në frakull. Nga Roland Qafoku, për herë të parë zbulot fjalimi pro-komunist i fanolit kolonja turistike, nga rilinda si djetë e kulinarie, bujtinat me saze dhe mësafir, shkura rezarta delisula. Nga Suada Daci, Mimika Luca, jetoj dhe dëshëroj historinë e saj. Gjermani Shqipri, një mardhënje veçant, nga retin toka, nga torturat serbe të suksesi në fush, Historia e jashtakonsh me ekonomistit Granit Gjaka. Nga Luella Meftari, bëtoj shkrimi, kur partia bënd të festivalin. Nga Yulli Aga, botrori 2022 me statistikave dhe surprizave. Nga Suad gëzuar nga mod dhe me stil. Nga Kadri Vokopola, ku janë në disa për i titujve që uftojnë të lezoni numër e sotëm të revistës njës, të revistës njës, Gazeta Panorama Sport, në faqen e partituj, Tirana Partizani, Kola dhe Sheu e Luen Ndryshe. Legendët e dy klubeve skanojnë derbin, e sigur që titulli mbetet në krye qytet. Editorial i shkruar nga Besnik Dizdari me titullin Kur humbasin ata dhe kur zhduken lojtarët e rinj. Futbolli 9 x 9, prestigj spektakolar, manita për Superkupën. Kalendar i ri, Reinaldo Rueda, një kolumbian për stolin e Shqipërisë. Kategoria e parë, Besa Skanderbeu, Gvozdenović e mbyllim me fitore. Argentina kampione. Në të njëjtin poltron Messi u lut Maradonës te penalltia e fundit. Analiza taktike. Di Maria dhe Mek Alister e mpin Francën. Statistikat. Katari ul si parin. Ja 10 rekordet që u vendosën. Legjenda gjermane Mateus, Messi nuk do të tërhiqet. Ronaldo Qaramani Sulmuesi, Benzema e mbyll me Fransen, Shkak, Krisja me Deschamps, janë tituj të faqës të partë të gazetës Panorama Sport. Rikëte e në faqën e partë të gazetës Panorama ku e në titujt kapja i gjyqësorit, nepotizmi, baluku në qeveri, e motra në kryët të vetingut, e mërimet. Pamela Cirko, drejtuse Komisionit të Vetingut të Gjyqtarve dhe Prokurorve, është motra e madhe zë kryeministres Belinda Baluku pas e mërimi të saj, Belinda një gjithi shkallët e karierës duke marrë numërin 2 të qeveris. Zdo prokuror dhe gjyqtar që heton apo gjykon kundur zëvëndës kryeministres ngell në veting nga Pamela. Amnistia Fiskale, Berisha, projekt mafioz, Rama kërkon të kriminalizoj ekonomin. Kreu i Partisë Demokratike u bën apel deputetve, ku shë voton bëhet pjesë e organizatës kriminale. Skandali me ndërtimet, Sekseri kërkon qiftit në ksamil miliona lek për dalë ndyshe bicin. Skema korruptive. News 24 publikoj një audio përgjim të një qifti me ingjinerin urbanistik të bashkisë së Sarandës, Ariel Balani. Kreu i ri i strukturës pësash me antikorupcion Altin Dumani. Pa një byro komtare të etimeve eficiente, suksesi është i pamundur. Trafiku i drogës, ekzekutimi dy shqiptarve në Athin, cila është e shkuara kriminale e tyre lista shtes, kësti i katërt, si do ndahet fondi 2 milion dolar për trashkimtarët. Një opinion nga Ben Andoni titulojët Erdoganizmi si ushqim për ramizmin apo berishizmin. Nga Eduard Zaloshnja, kursi i këmbimit valutor shvërson djersën e emigrantve. Një dosje si lë tituit për memori e guvernatorit të bankës në 1925-ën. Letra e Kosta Bëshnjakut për Enver Hoxhën, ndalon dhunën ndaj pronës private janë tituj të faqës e partë të gazetës Panorama dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetave që kanë pritur në studion tonë këtë mëngjesë.